Mirë dita! Ne kemi hapur sot, në fakt i hapëm mbrëm, furnizimin nga Sebi Baby që na kishte ngelur në Stamboll. Nga furnizimi i kaluar, aksidentalisht në kargo nuk janë dërguar 5 kuti. Ato kutijat kanë pas brenda këto jastikët e Sebi Baby, aksesoret që i kemi shpërndar mbrëm, jastikët e gjidhënies, bashkë me jastikët e karrocave dhe jorganët tanë fantastik, të cilët sapo i sollëm herën e kaluar, i rezervuat dhe i morët në kohë rekord. Tani, ne patëm një kombinim në vlerën 50.000 lekë që përmbante këtë jastikun, këtë jorganin dhe një paku me çarçaf, një palë çarçaf fanellati. Sot nuk kam fanellat në dyqan, e kam organizuar setin me pambuk, setin e goldenit me dizajnin që bëri Nami, ja kam kombinuar me këtë jorganin sepse dhe për masa i shkon tamam. Tani unë do ta hap dhe do ja tregoj sa bukur ngjan. Përveç kësaj, është e njëjta ofertë 50.000 lekë. Për ju që doni fanellata, nesër ose pas nesër vjen dhe fanellata, kështu që më shkruani se ju nis gjitha fotot e fanellatës të bëni rezervimin si të doni ju. Seti përmban jorganin, jastikun, këllëfin e jastikut që është fiks për masa e jastikut ton, zarfin e jorganit, është një faqe një ngjyrëshe, një faqe me dizajn dhe një çarçaf lisho për dyshekun. Tani do ja vesh komplet setit edhe do ja tregoj sa bukur ngjan dhe sa funksional është. Këllëfi edhe jastiku jon fantastik. Dhe ja, fiks të bëra për njëra tjetrën. Dhe tani organi i mikrofibrës ka një lloj butësie dhe copa nga jashtë edhe mbushja që ka nga brenda dhe këto detajet që bëjnë diferencën. Dhe zarfi i organit, i cili është me hapje në njërën anë, pa gjej cila anë është tani, ja është kjo këtu, e hapur. Ka vetëm një pjesë të vogël të shoqëruar me dy kopsa. Dhe ja ku janë çifti fantastik. Ja ku është organi të brenda. Dhe tani do shtroj dhe çarçafin dhe do jap një pamje totale. Dhe çarçafin e shtrova, është lisho çarçafi, është goxha i bollshëm 1 me 1,50, i bën ndoshta edhe po të keni një krevat pali që shkon 130 me 70, i bën si format, se është 1 me 1,50. Jastiku dhe jorgani. Si që thash, ky super kombinim, edhe cilësor, edhe i bukur, edhe funksional për gjithë dimrin, ju del në vlerën 50.000 lekë. Dërgesa falas. Faleminderit!